Të dashur të reshiku se televizionit të shqiptarve të Amerikës për shëndetje fillojmë këtu kronikën tonë informative. Për që mërit takimit Biden-Erdogan, dhe takimit më të vështira, me cilat përbalat presidenti Joe Biden që atë të ti në Evropë, do tjetë a i i javës ashme me homologun e ti turë kërë gjep të Erdogan. Disa analistë parlemerojnë se mërdhënjët e shtetë dhe pashkuarat, Turqi, janë afer pikës e përkisimit të rëndë. Gjithmon ka patur pergudha problemesh të shoqëruar me mos marveshje dhe mos përputje që por ajo që ne përjetojmë aktualisht është ndoshta pika më e ullet e mardhënjeve mes dy vandeve. Pra, mardhënjet mes dy vandeve ose do të riparohen në një moment, ose ndoshta të do të prishen në mënyrë të pariparueshme dhe të paktyshme, thot eksperti Serhat Gyvençë. Një pikë tensioni është heqja e Turqis nga programi i shtetëve të pashkuar për avionin luftarak F-35, pasi Ankara ja bleu sistemin e raketave anti-ajore të Rusisë S-400. Washingtoni thotë se blerja dëmton sistemet në së e mbrojtjes së NATO-s, marrëdhëniet e Turqisë me Rusinë është një nga pikat e mosmarrëveshjeve mes aleatëve. Shtypja nga ana e presidentit Erdogan të desidentëve në citi presidentin Biden të qënë të presidentit turk autokrat vitin e kaluar gjatë fushatës gjedhore të shtetet bashkura. Presidenti Biden e ka bërë promovimin demokracisë në mbar botën një parim them lorët politikës të ti të jashme. Edhe zotë Erdogan ka ankesa, Washingtoni po mbështet forsat kurde në Sirit të cilat ishin të bishme në luftën kundër shtetit islamik, ndërsa sa Turqie e konsideron ata terrorist. Presidenti Erdogan ka ngul se Turqia mund ketë të ketë marrëdhënie të mira si me Moskën ashtu edhe me Perëndimin, por mesazhi i mundshëm nga presidenti Biden për sortin Erdogan, sipas një analizi është që Turqia të detyrohet të bëjë një zgjedhje me Shtetet e Bashkuara të Rusisë duke i hequr dorë nga raketat truse. Megjithatë, presidenti Erdogan dhe ministrat e tij kanë thënë vazhdimisht se raketat ruse do të qëndrojnë duke quajtur atë një çështje të sovranitetit kombëtar. G7 a e ndarë mbi thirjet e presidentit Biden për qëndrim të ashpër për ndaj kinës. U dhe G7, tuket se janë të ndarë lidur me thirën e presidentit të shtetëve të bashkura Joe Biden për të ndërmarë veprime më agresive kunder kinës, përfshirë taktikat dhe praktikat e sajtë të punës të detyruar, mungesën e vullnetit për të luet ose pas regullave ndërkomtare të trektis dhe mekanizmin problematik të financimit të infrastrukturës globale. Pati disa diskutime interesante në një farmase, mos përputje mendimesh, tha një zyrtar i lartë i administratës presidentit Biden, ndërsa informonte gazetarët pas seancave të gështatës në Cornwall të Britanisë. Zyrtari foli me përkushtim që të mos identifikohej. Por e citë që status, janë dakord se kërcënimi i një Kine, gjithnjë e më agresive është real, por ka mendime të ndryshme në lidhje me forcën e kundërprërgjigjes, tha zyrtari. Italia, Gjermania dhe Bashkimi Evropian duket se ezitojnë të marrin qëndrim sa më dhe dhe të ashpër ndaj Kinës dhe duan të përqendrohen më tepër në natyrën bashkëpunuese të marrëdhënies. Shtetet e Bashkuara, Britania, Kanada dhe Franca nga ana tjetër duan të jenë më të orientuar drejt veprimit në shkallë të ndryshme. Japonia duhet të jetë më e pavendosur në grup. Zoti Biden i karakterizoi këto praktika si fyre të dinjitetit njerëzor dhe një shembull të egër të konkurrencës ekonomike të padrejtë të Kinës kur foli për trajtimin e ujgurve si pas një zyrtarit të administratës. Me gjitha të vëndet e gështatës e zitojnë të në bështesin krejtësisht politikën e shtetëve të bashkuara. Texas, 13 plagosur me armë zjarin në Austin. Autoritetet në Texas thanë se një person hapjë zjarë në një lagjit të njohër për jetën e natës e arktimin e qytetin Ashtin duke plagosur 13 njerës para se të largohi. Shefi i përkoshëm i policisë e qytetit, Joseph Kakon, tha në një konferencë për shtyp, se e tusit po përpichin të gjenë arsyet e të shtënave me armë, të cilat ndodhen rathores 1.30 në mëngjesin e përgjat një pieset të njohër me shumë barë dhe restorante. A e tha se policia nuk ishte qenë në gjendit të sigurante një shkrim të detajuar të personi që qëlloj, por tha se besohet se ishte burë. Zoti Çakon tha se policia arriti me shpejtësi në vendin e ngjarjes dhe përdori teknika dhe pajisje për të shpëtuar jetën e njerëzve të plagosur. Disa makina policie tha ai madje dërguan të plagosurit në spitale pasi ishte vështirë arritja në kohë e ambulancave. Njoftohet se dy nga të plagosurit janë në gjendje të rëndë. Përse disa ndjejnë efekte anësore kur bëjnë vaksinën? Efektet ansore të vaksinës së dhimbja e kokës, kputja apo temperatura, janë shenja të reagimit të sistemit imunitar dhe ndeshën rëndom gjatë imunizimeve. Një dit pas vaksinimit, nuk duhet planifikoni aktivitetet të rënda fizike, të doktor Peter Marks, shefi për vaksinat pran administratën amerikane për ushqimin dhe banat, i cili thot se dhe vetë ndjehu kputje pas për i përidorën zën e parë. Ja që fërndodhë, sistemi imunitar dhe pronë me të pisa, njëra aktivizohet në momentin kur organizmi dikton një objekt të huaj në trup, që lizat e bardha mobilizohen ato pjesë të trupit ku kanë të rrjur armiku dhe duke shkaktuar ëntje që i që edhe me ethe dhimje të lokalizuar të këputje. Kjo përgjigje e shpejt e sistemit imunitar të bëzohet në kalimin e viteve, për këtë arsye të rinë djenë efekte nështë më të fort të ansore se sa të rriturit. Po ashtu disa vaksina shkaktojnë reakcion më të fort. por shdo kush reagon dryshe. Një apo dy dit pas vaksinimit nuk ndjerë një, një efekte ansore, mos me ndoni se vaksinat nuk po funksionojnë erë dhe pa unë djerë, vaksinat vënë në shëbim pisën e dytë të sistemit imunitar, e cila ofronë mbrojtjen në të vërtet duke produar antitruba. Një efekt tjetër ansori, pëzdishëm, vërrejt kur e në të njët linfatike, si për shumë të gjëndrat në në kra, grave u këshillohet të bëjnë një mamonografi mamungra, për para vaksinës së COVID-it, në mënyrë që gjëndrat e në të ratë mos dhe më vonë si kancer. Jo të gjitha efektet ansore janë normale. Pas administrimit të qindra miliona dozave në bar botën dhe pas ndekjes me vëmëndje të reagimit të vaksinuarve një përqindje të vogël e atyre që bën vaksinën e AstraZeneca apo Johnson Johnson së raportuan pikës e gjaku, por autoritetet qëndetësore thonë se përfitimet nga vaksinat i tejkalojnë disafish rëzikjet e tyre. 28 milion dolar për të shkuar në apsir me Jeff Bezosin. 28 milion dolar shumë a që një individ ka shumë vendosur të paguaj për të shkuar në hapësirë me themelusin e kompanisë Amazon, Jeff Bezos, dhe vëllain e tij. Kjo ishte shuma më e madhe që u paguan në kandin e zhvilluar drejt për drejt në internet të shtunën. Kompania e raketave Blue Origin e themelusit Amazon nuk bëri të ditur emrin e fitusit. Njoftohet se identiteti do bëhet i ditur në prak të fluturimit të shkurtër nga pjesa perëndimore e Texasit me 20 korrik. Ky do të jetë fluturimi i parë i raketës New Shepard me njerëz në bord duke shënuar kështu pikën kulmore të 18 testave të sukseshme të fluturimit që nga viti 2015. Nisja do të shënoj gjithashtu dhe fillimin e turizmit apsinor për kompanin Blue Origin. Rastet me COVID-19 në Michigan kanë rënë për të tetën javë radhazi. Michiganit të shtunën shtoi dhe 198 raste dhe 53 vdekje nga koronavirusi, ndërsa rastet javore kanë për të tetën javë radhazi. Shifrat shoqërojnë numrin total të rasteve të Michiganit në 892,131 dhe vdekjet në 19,000 e 520 që kur virusi u zbulua për herë të parë në mars të vitit 2020 sipas departamentit të, të shëndetit të shërbimeve njerëzore të shtetit. Këtë javë shteti shtoi edhe 1786 raste dhe 175 vdekje nga virusi. Nga vdekjet e raportuara të, të shtunën 50 u identifikuan gjatë rishikimit të, të dhënave jetësore. Javën e kaluar Michigani shtoi 6 rasta dhe 202 vdekje nga virusi një rënje nga një javë më parë që kur shteti shtoi edhe 158 vdekje të tjera. Kështu totali i dytë më i lartë në javë ishte në muajin nëntor me 47316 Rekordi javori 808 vdekjeve u regjistruar në mesin e dhjetorit, ndërko javën e kaluar shteti hoj që plotësish kufit e kapacitetit në atyrë dhe ngrit kufit e kapacitetit të braqëm në 50 vdekjeve. 6%, që nga entja 60% e panorët Michiganit mbi moshën 16 vjeç kishin marrë pak të paktën një dozë të vaksinës, ndërsa fëmijët e moshës 12 deri 15 vjeç në shtet u bën pranueshëm për vaksinën Pfizer në fillim të këtij muaji. Rritja uli, e popullsisë uli përqindjen e popullsisë së vaksinuar në 54.8%. Whitmer ka thënë se furnizimi me vaksinat tani kërkesen, po të kërkesën, por është me shpresë që ne të arrijmë të vaksinohemi në masën 70%. 100%. Kalojmë tek lajme nga komuniteti ynë, shoqata Ana e Malit në New York, 510.000 dollar për një qendër kulturore në lokalin The Road House në Clover Road në qytetin State Island është mbajtur një fushat për mbledhin e fondeve financiare për të mbyllur blerin e truallit për projektin e qëndës kulturore shqiptare Albanian Club në Midland Avenue në dhjetra antar të shoqatas Ana e Malit, të aktivistëve biznesmen, kryesisht nga Ana e Malit, Turqinë dhe Kraja, por dhe kontribues nga Kosova, Shkodra e Vuthaj, kontribuan në shumë të mëdha për projektin e shoqatas Ana e Malit, duke mbledhur shumën e përgjithshme prej 510 mijë dollarësh nga këto donacion 210.000 dolar dhe borç pa fat e interes 300.000 dolar. Në këtë fushat kontribuës për të vequar janë Sabri Gjoni 10.000 dolar plus 100.000 dolar borç pa fat e pa interes. Në il... Çapriçi 10000 dollar në 100000 borx, si një kontribut për ndërtimin e çatisë nëpërmjet kompanisë të ti, Benjamin dhe Zamirve ju kanë 100000 dollar borx pa afat dhe pa interes. Hamdi Çapriçi, Bari Çeka, Dino ishin me nga 15 dollar kontribut, kurse Ali Kurt izo Çapriçi 10000 dollar, ndërkohë donator me 5000 dollar ishin Miradin Gjoni, Ismail Demiri, Bilal Demili, Selatin Tula Ramo Dabi, Shoqata Kraja, Daud Gjoni, Safet Lolla, Amir Suka me 4.000 dolarë. Njëkohësisht në fushat janë përfshirë dhe kontribues vullnetar për të bërë ndërtimin e objektit, duke filluar nga demolimi i sistemit elektrik tubacionet e ujërave dhe si dhe dyert dhe dritare. Darka në lokalin The Road House u sponsorizua nga dy biznesmen, partner të suksesshëm Lem Goga dhe Safet Tahiri, ndërsa e moderoi kryetari i shoqatas Ana e Safet Lola. Diskutuan edhe për shëndetë e inisiativën për ngritin e qendës kulturore shqiptare, Albanian Club në Midland Avenue, Jordan Hafizi, Mirsat Cuca, Safet Lolla, Sabri Gjoni, Cafo Boga, Mirsat Kovaci, Usen Ule, Dejismet Kurti. është kënejsi të jenë para jush shë të këtu, por njëkosisht është emocionale, tha kretari shëtjatës, Safet Lolla, duke shtuar se në këtë mbrëmje në Dante në dy pies, kuse cila për tyre ka rolin e veçantë, dhe në këtu i thamë fund kronikës son informative. Do takojmë i në misionit të tjera. Në atë e mirë.